Një nga të akuzuarit kryesor për skandalin e kontrabandës e naftës Virgjin, Hajri Elezaj, është aratisur nga banesa e ti, ku prej shumë ditë është ndodhej në, në masën e arestit shtëpijak. Zbulimi është bërë nga policia tiranës e cila shkojnë në e biznesmenit Elezaj për të akthuer së rishat të në burg, pas vendimit të dhënë të einten nga gjukata e apelit. Në një njoftim zyrtar, Prokuroria e përgjithme sjaron se e kishtë apeluar vendimin e gjukatës të tira të datës 4 korik për talen Elezaj në arest shtëpijak. Dhe në fakt, gjukata e shkallës e dytë i edatë të drejtë organit akuzës duke ndryshuar sërish masën e sigurisë, pra duke rritërguar në qelit pandeurin për kontraband nafte. Por vendimin nuk është finalizuar, pasi policia nuk e ka gjetur jo vetëm atë, por edhe asë një gjurëm të ti. Si pas prokuroris, Hajri Elezaj është njëndër të akuzuarit kryesor për kontrabandën e naftës dhe për këtë arsye ka njësur verifikime për ikjen dhe vendodhin e ti. Por e, e po e edhe për kushtet dhe rethanat që quen në ndryshim në masës e partë të për Elezajn që e qoj atë nga qelia në shtëpi, duke edhe në kështu mundësi aratisjeje. Në jetimi janë përfshirë edhe personat që kanë lëshuar akt ekspertimin mjeko ligjor për gjëndje shëndetsore, si dhe ata që ishin përgjegjës për sigurimin e ti në shtëpi. Ari Eleza i se bashku me Ilias Fishekun janë dy prejta akuzuarve kryesor në dosjen e kontrabandës e naftës virgjin e denoncuar nga ish Ministri Ekonomisë Dritan Prifti. Nga verifikimet para prake, dyshojt se nafta virgjin blije i për eksport, por në fakt ajo përzije i me naft tjetër dhe shite i brënda vendit.